Pas pushimeve apo festave të gjithë kemi kërkuar me njëherë mënyrën më të shpejt për të eliminuar pak kile të tepërta e për të pastruar organizmin ton, por a nuk do të ishte më mirë të filloni një stil jetese të shëndetshëm për të gjithë vitin. Është gjithashtu e rëndësishme që të mos jeni shumë të ashpër me veten, nëse nuk arrijen me njëherë objektivat. Rëndësishme është të jepni vetes tuaj kohën që ju nevojitet për të familiarizuar me mënyrën tuaj të re të jetesës. Eliminoni të gjitha ushqimet industriale, të rafinuara dhe të përpunuara, duke i zëvendësuar me ushqime integrale, të freskëta dhe sezonale. Rrisni gradualisht konsumimin e fibrave, pini një gotë ujë në mëngjes apo të zgjoheni, pini sa më shumë ujë, shtoni gradualisht konsumimin e frutave dhe perimeve në menun tuaj ditore. Hani ushqim të gatuar vetë në shtëpi, konsumoni vetëm proteina bimore në sasinë që ju nevojitet fiziku tuaj, duke patur kujdes në egzagjerimin e konsumimit të tepërt. Paksoni ose eliminoni konsumimin e sheqernave, paksoni konsumimin e kafes dhe eliminoni konsumimin e alkoolit, reduktoni sasinë e kripës që përdorni në gatim. Konsumoni 5 vakte në ditë pa i kapërcyer ato, hani çdo 3-4 orë, konsumoni vaktin e fundit të darkës brenda orës 20. Flini 3 orë pas konsumit të vaktit të darkës, flini 8 orë çdo natë, bëni aktivitet fizik të paktën 3 deri në 5 herë në javë, mendoni pozitivisht dhe përpiquni të largoni negativitetin në çdo mënyrë. Reduktoni stresin, bëni punë vullnetare bamirësien në kohë të lirë, dedikojni vetës tuaj të paktën 2 orë në ditë, kaloni më shumë kohë me njerëzit që doni, jetoni më në kontakt me natyrën duke kryer aktivitete në ajër të pastër. Dani eksperiencat tuaja dhe arritjet me njerëz të tjerë nëpërmjet rrjeteve sociale. Gjeni një komunitet virtual ose fizik i cili ka interesa, vlera dhe stil jetese të njëjtë me ju. Për të ndarë eksperiencat, shkëmbeni këshilla dhe pse jo, të krijoni miqësi të reja. Siç e shikoni, për të patur një stil jetese të shëndetshëm, është një si energji e tërë faktorësh. Natyrisht ushqimi zot rreth 80% të stilit ton të jetesës dhe është aspekti më i rëndësishëm për një jetë të shëndetshme.